marrë shkas nga akuzat e vazhdueshme të Partisë Demokratike, por edhe të disa portaleve të cilat i ofrojnë publikut informacion të pavërtet apo të shtrembulluar, Këshilli i Ministrëve ka ndërmarrë një listë të re. Transparenca.al është portali i ri online në të cilën ne si qeveri do të ofrojmë gjithë informacionin e nevojshëm për çdo akuzë apo pretendim të ngritur qoftë nga media, qoftë nga opozita. Me shpresën se ky portal do të kthehet një pikë referimi për gazetarët, të cilët do të kenë mundësi të informohen përpara se të shkruajnë, por edhe për publikun e gjerë, ne do të fillojmë të publikojmë që sot të gjithë informacionin e nevojshëm që qeveria shqiptare të komunikojë në një mënyrë sa më të drejtpërdrejtë dhe transparente me shqiptarët e shqiptarët. Mbrëmë. Temperatura me ullët dhe me lartë me në malore do tjetë 8 dhe 19 gradë. Në vendet e ullëta 12 dhe 27, në bregdet 14 dhe 24 gradë. Mirupafshim.